Situata e vështirë me të cilin po përballet ky sektor jetik për qytetin bregdetar, po pasqyrohet edhe në shtrëngtimin e produkteve të detit, si pasojë edhe e mungesës së tyre në treg. Në këto kushte, nëse nuk ofrohet një zgjidhje, mund të krijohet një ngërç, duke çuar deri në falimentimin e këtyre subjekteve tregtar. Kur e fjala çdo problematike për cilën ne flasim është gjithmonë çmimi i lartë i karburantit, që është nisjen e konfliktit në Rusi-Ukrainë, çmimi i naftës kapi shifrat e larta, më thon bursën botërore, detyrimisht e valë goditse edhe në Shqipëri, por edhe flotën e peshkimit, e cila ndjen mënyrë të menjëhershme, sepse është lënda bazë në cilën funksionon kjo flotë. Që me rritjen e naftës peshkimit, shumë pak barka janë furnizuar, sepse dihet sot të marrësh me të vëshën naftën është rreth 1500 lekë vjetra, pra është rritur çmimi 100 fish, duke pasur parasysh diçka që po kaloi një limit për 700-800 lekë litri naftës me të vëshë. Atëherë barka fillon hynë vetvetiu në një krizë, sepse nuk e mbund dot prodhimi që vjen çmimin e karburantit, sepse nuk është vetëm pjesa e karburantit, kë karburanti varen të gjithë pagesat e taksave, rrogat dhe mbajtja e mjetit. Pra sa më i lartë jetë çmimi, aq më problematik bëhet puna, mos themi që hyn në një ngarç. Edhe pritet të ketë një zgjidhje. Rritja e çmimit të karburanteve ka dhënë një efekt domino në të gjithë sektorët. Kryfjala e çdo problematike është trajtimi i çmimit të naftës, thot për Adrianet, kreu i sindikatës së peshkimit, Klodian Kapiti. Ai shpjegon se për këtë sektor, ky produkt përfaqëson lëndën bazë, prandaj edhe efektet janë të menjëhershme. Është rritur çmimi 100 fish, deklaron kreu i sindikatës së peshkimit Durrës, duke shpjeguar se nga karburanti varen të gjitha pagesat e taksave dhe detyrimet e tjera.